lá de vida, sobre a cor de chão que eu vou dizer. Cor de vida, preta de chão, Chandras. Ajudou o sistema administrativo, ou seja, ajudou o conselho administrativo com o atual sistema administrativo para poder ajudar essa área última e por um curso aqui essa parte. Në kuadër të muajit të rinis, kjo ka qenë takimi paraparë në agendën e Ministrisë dhe të drejtorisë për rini, andaj sot po ta kënaqësin dhe nderin që të takohemi me shumë organizata të cilat i drejtojnë të rit të komunave të ndryshme të Kosovës. Zakonisht të them të drejtën atë që më la për shtypje shumë, janë të rritë të cilët me një vullnet të madhë, punojnë në organizatat të ndryshme, të cilët hartojnë projekte të ndryshme, implementojnë ato projekte, ku i luftojnë dukurit negative zakonisht të cilat balafaqohen në bërkomunat e veta. Ishte një knatësi, por synimi edhe biseda ishte më shumë e përqendruar në këto pika, po sidomos tash do të hartojmë, do të fillon hartimi i strategjisë për rinin, dhe unë i ftova që të jenë pjesëmarrës të gjithë në këtë hartim të strategjisë, sepse ata më së miri e dinë pra se çka dojnë në të ketë ajo strategji. Gjithsesi, me komunat nuk ishin shumë të kënaqura, sepse shumë komuna të cilat është me ligj që t'i kalojnë për kuvendet e tyre planët e veprimit rinor, ato nuk i kanë përmbusht dhe pak ishin e vërejtje që mbështetja nuk është e madhe në për komuna. Sa i përket Ministrisë Kulturës, gjdo vit është rritë bugjeti për subvencione dhe për investime kapitale, janë ndërtuar shumë qendra të rinis, të cilët këta të rrit me programët e tyre dhe aktiviteteve do t'i implementojnë ato qendra, e kështë të më radhë. Ja, strategjitë i bojnë grupët e ndryshme të interesit, këtë pikë është pra rinia do tjetë pjese hartimit të strategjisë, bashkë me zyrtartë tonë, do t'i qesin objektivat të cilat janë më kryesoret dhe do t'hartohet. Pastaj, kur hartohet strategjia, ne do t'jemi në komunikim edhe do t'flasim për strategjinë të cilat do t'bahet. Po, fillimisht të prezentohem, unë jam Ndreqim Qekaj, sekretari i Kuvendit të Rive të Kosovës, bashkë me kolegë tjerë të Kuvendit përfaqësuam domethënë këtë organizatë në takimin që kishte të bëjë domethënë si takim informues me ministrën rreth shqetësimeve dhe problemeve tona. Ky takim realizuan në kuadër të muajit rinis, i cili mbahet në muajin shtator. Gjatë këtij muaji domethënë paraqitëm kërkesat tona, strukturën organizative të KRK-s, gjithashtu i shfaqëm edhe brengat tona si dhe kërkesat për hartimin e një strategjie të përbashkët rinore dhe kërkum që në hartimin e kësaj strategjie të ketë një gjithë përfshirë më të madhe të gjitha organizatave. Përfshi edhe të kuvendit si organizatë që përfaqësojmë ne, po edhe të organizatave të tjera. Po zakonisht organizatet rinore do të thotë nuk kanë edhe shumë përkraje, do të thonë kjo është punë vullnetare, nuk ka shumë stimulim, ato ballafaqohen me probleme të ndryshme, nuk kanë do të thotë ambient ku me realizuar aktivitetet e tyre. Disa komuna veç do të thotë i kanë ndërtuar qendra rinore, disa të tjera jo. Është mirë që të ndërtohen edhe në komuna tjera në mënyrë që të ketë hapësirë, mandej ne do të thotë një problem tjetër është që ato do të kenë edhe fonde ndaj të cilat duhet përkrahen projektet. Mirë, po edhe rinia duhet të jetë në nivelin e detyrës dhe të jetë i përgatitur për hartimin e projekteve dhe edhe për kërkesat tjera për cilat aty ju nevojiten.